Kaqë një operacion tregtitori kryer nga një grup agjensish britanike të lizbatimit në Irlandën e Veriut dhe Britani për të shkatruar rrjetin e trafikimit të qenieve njerëzore që mbrinë në Britani përmes Republikës së Irlandës drejt Irlandës së Veriut, e cila është pjesë e Britanisë Madhe. 31 trafikantë janë arrestuar që lehtësonin kalimin drejt Britanisë e migrantëve me dokumenta falso përmes porteve dhe aeroporteve të Irlandës që kanë një zonë të përbashkët udhëtimi pa viza me Britaninë, edhe pse nuk janë pjesë e zonës Schengen, por që emigrantët mund të hynin në Irlandë si vendi bes në kësi rastesh me dokumenta falso. Rreth 400.000 sterlina janë sekuestruar dhe rrjetet mund falso janë kapur gjatë operacioneve në pikat e kalimeve kufitare dhe rrugët lidhëse në qytete si Belfasti, Liverpooli, Luton dhe adresa të ndryshme në Skoci. Ka qenë gazeta The Telegraph e Londrës që një vit më parë zbuloi kontrollet e buta kufitare mes Irlandës dhe Britanisë, edhe pse ky ishte një sekret publik që shfrytëzoi nga shqiptarët për të emigruar drejt Britanisë në për taksi që kushtonin deri në 2500 sterlina, që është më pak se kostoja e kalimeve me gomone. Kjo shumë përveç 300 apo 400 sterlinave të tjera për një dokument falso të blerë në Shqipëri. Mendoj që këto udhëtime kryeshin çdo ditë. Hetimi i kësaj gazete britanike zbuloi se shqiptarët bashkunonin me grupet kriminale irlandeze për t'i organizuar fluturimet drejt Dublinit me dokumenta falso europiane dhe më pas me taksistët irlandezë që i çonin ata drejt Britanisë me tragjetet që lidhnin Irlandën ose Irlandën e Veriut me portet britanike. Ndërkohë ka shkuar në mbi 24.000 vet numri të ardhurve këtë vit me gomone përmes Lamanshit, ku vetëm 707 emigrant kaluan ditën e shtunë, mes tyre edhe shqiptar. Të ardhurve me gomone sipas ligjit të para dy viteve nuk u lejohet kërkimi azilit. Ndërkohë të ardhurve të tjerë si me maune apo në forma të tjera nuk preken nga ky rregull. Andaj ka shtim të mbritjeve përmes rrugëve të tjera të kalimeve të paligjshme. Ministra britanike e azilit dhe sigurisë kufive, Dame Angela Eagle, thot se ky operacion ka qenë një sukses i madh dhe dërgon një sinjal të qartë se grupet e trafikantëve që shkelin ligjin do përballen me pasoja serioze. Arbermana Top Channel, Londër.